Vlorë! Oj, Vlorë! Dil këtu! Vlorë! Dil po të tham! Ço bre, ça ki, ça po bërtet? Vlorën p'i thirri, kurgjë punë me ty s'kam hiç. Nuk o Vlora këtu. Edhe mos bërtit n'shpi tem, në atë vend alu, në vend alu. E, çka u bo? Pa prit e pa kujtu, Vlora në spital. Zoti e din kur e lëshojnë. E Zoti e din sa kanë me majtë. Unë po të them çka po lyp ti këtu. Qa po të ty ona? Erdha me kërku falje. E di që kum gabu. A po thu Vlora bre po shërohet? Se po m'doket Hanifja veç shkaku i çikës po tregon. Se gjendjen e rënë e ka. Alo, Lenart, menjëherë me m'i thirr ata bagerat edhe me ja fillu punës. A ngove, boll u shku kështu. Boll e kena lon këtë punë pa krye. Erdha me të kërku falje, edhe e di që kum gabu, e doshta me të thonë më fal, e mu pajtu. A ma fal? Jo, kurrë nuk ta fali. M'i ka çu ushtarët e vet me më përcjell, ku po hi e, ku po dal e ça po baj. Veç le të di fort mirë, se nuk i del asaj qysh po menon ajo. Pasha Zotin n'dorë m'je. Sadik, ti a po kujton që unë të lo me fol, me fol ti keq për çikën teme, a? Qatë njeri ma në shpi, mos ma le. Dije që prej sot je fajtor ti nëse e len. Krejt unë faj, veç unë faj. Mos po di ça me bo ma shumë, sot e qita pi shpis. O, ti je njeri i trent, ti veç bon zullume, ti nuk je në vete. Çka je tu folën? O, nuk jam unë i trent, po ju, ju ishit tranu. Lëshom! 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 Lëshom, a je normal! Lëshom! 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 Ky nuk është normal ky njeri. Bajram! Çka o kja bre? Qa po bre thiu tonë, po qa bo? Qysh çka u bo, çka o qikjo? Ai nuk është mirë, po këqyr me rreh grun e huj.